shumë interesant emisioni juaj. Përgëzime. Faleminderit, ambasador. Por, duke qëndruar te aneksimi i katër rajoneve nga ana e Rusisë në Ukrainë, ju si e keni parë këtë aneksim? Europa e cilësonte paligjshëm? Sigurisht është i paligjshëm. Këtu kemi përshkallëzimin e parë që në momenti i fillimit të sulmit në 24 shkurt të këtij vitit, kur Rusia ka marrë një veprim ekstrem për të marrë katër rajone të një shteti sovran siç është Ukraina dhe t'i bashkangjitë Federatës Ruse. Ky është një provokim i menjëhershëm dhe këtë provokim ka tre arsye pse Rusia e ka bërë për të qenë i kuptueshëm nga opinioni publik. Së pari, Rusia po e humbet këtë luftë. Është në një shkatërim të plot, po bën një mobilizim të plot të popullsisë civile, dhe si të tillë, ajo e ka të shkruar në kushtetutën e saj që mobilizimi i përgjithshëm i popullit mund të bëhet vetëm në mbrojtjet e kufive nga një agresion i jashtëm. Prandaj, kërkon që të bëj fait accompli, një proces të kryer, që edhe këto katër rajone janë pjesë e territorit të tyre dhe ata që do të vënë nuk mos kenë frikë nga ato humbjet, nga misionin që duhet kenë, por duhet të luftojnë për arsye se është pjesë e Rusisë. Domethënë është pjesë e një loje ku ata po dështojnë brenda opinionit publik rus që njerëzit të revoltuar po mblidhen, po demonstrojnë që janë kundër kësaj lufte të paprincip, të pamotivuar që bëhet jashtë vendit tyre. Nga ana tjetër, Rusia, duke qenë në pozita shumë të dobta, po përpiqet që të arrijë një paqe, po paqe në kushtet e saj. Pse? Për arsye se Putini, në qoftë se e humbet këtë luftë, atëherë problemi do të shtrihet brenda në Moskë, në territorin e Rusisë, ku forcat kundërshtare të tij do të kërkojnë llogari për një luftë e cila solli rezultate katastrofike. Prandaj Rusia po provokon, po provokon deri në ekstrem dhe sigurisht ky provokim nuk është vetëm kundër Ukrainës, e cila po reziston dhe sot presidenti Zelenski ka nënshkruar bashkë me kryetarin e parlamentit dhe ministrin e mbrojtjes një kërkesë që Ukraina sa më shpejt me proces të përshpejtuar të futet në organizatën e NATO-s. Në këtë kuptim të dyja këto veprime, si aneksimi katër rajoneve, ashtu edhe kundërpërgjigja nga ana tjetër e Ukrainës, që do të thotë që unë do të vazhdoj dhe nuk do të pranoj asnjë konditë paraprake që janë zhvilluar në bisedat e mëparshme midis Moskës edhe Kievit. Kjo është situata, është në drejtën ndërkombëtare e pa pranueshme, për arsye sepse edhe referendumet e drejta e vetëvendosjes sigurisht ka në rendin botëror të bazuar në ligj dhe në institucione, duhet të legjitimohet. Legjitimohet nga institucionet kryesore ndërkombëtare, siç është Këshilli i Sigurimit dhe aktorët ndërkombëtar të cilët pranojnë. Është e papranueshme që të ndryshojnë territoret dhe kufit pa konsensusin midis vendeve, por nëpërmjet ushtrimit të forcës